Salishku Polli u lind në Mitrovic, shkollën e mesme të artit e përfundoi në Pej dhe i vazhdoi studimet në Akademinë e Artit në Universitetin e Prishtinës. Salishku Polli njihet për krimtarinë e tij të relievit në Bakër. Deri më tani ka hapur 6 ekspozita personale, dy prej të cilave në Francë dhe Gjermani. Pas luftës, ai ka realizuar punimet në Bakër ku ka paraqitur ciklin e luftës. Ciklin e kristaleve të Trepçës. Ciklin që lidhet me arkeologjin, ciklin Monedha e Lire dhe ka hapur ekspozitë në Galerinë Monet në Prishtinë. Ka realizuar po ashtu edhe portretin e aktorit të ndjer Adem Mikullovci. Salishku Polli është i ftuar i ynë në Muza. Mirëserdhët në Muza. Faleminderit, faleminderit për mundësinë që më jepni për me prezantu punën dhe krimtarin time. Po. Është kënaqësi t'ju kemi sot në emisionin tonë Muza. Dhe këtu në sfond ne kemi edhe punimet tuaja, relief në Bakër, teknikat të kombinuara të cilat ju do t'i zbërtheni. Dhe këto punime juve ju bëjnë unik. Si ka filluar puna? Interesimi për me kriju diçka ka fillu e gjatë luftës, ku isha unë edhe familia ime në kodrën e minatorve në Mitrovic. Edhe vullneti e dëshira për se e dishëm që po na vjen liria për me fillu diçka me punue për vendin tonë. Si ide gjatë luftës e këm pas për me punue trungun e Kosovës, që është ky punim këtu mrapa. Trungu i Kosovës, do më thonë, është një pemë cila e simbolizon hartën e Kosovës edhe pemë cila jep fryt. Është punimi i parë, do më thonë, pas luftës që e kom punua. Pastaj kom punua ciklin e luftës që i kom paraqitë, do më thonë, çka ka ndodhë me popullatën tonë, me viktimat, me popullatën tonë. Ajo edhe, drama kosovare. Po, drama kosovare, edhe i kum paraqit refugjat, kum paraqit njerëz të vram, shtëpijat djeguna. Pas luftës, do më thonë, jem pregadit edhe për ekspozitë, që kum pas mundësin me hop ekspozitën në muzeun e qytetit Mitrovicës, me temën Kosova ime. Aty jem paraqit me shumë punime të ciklit luftës. Edhe pas asaj vitin 2001, po më duket të një janar, ka qenë, atë ekspozite kemi bajtë në Prishtinë të Kafe Galeria Koha, të Ramiz Bala. I falendruen edhe Ramizit edhe disa persona që majtë Sokolit e disave, që ma kanë dhonë këtë mundësi. Këm qenë shumë aktiv për artë dhe kulturë në Mitrovic. Këm qenë një ndër organizatorët e shumë ekspozitav në Mitrovic. Kemi pas ekspozita dhe shqitse, si për shumë për me ndihmu invalidët e luftës, kanë marë pjesë, më kujtohet, 15 piktorët Mitrovicës. Po nëse dojme me ndihmu e dikon, për shumë si që jenë invalidët e luftës, kemi fillu me aktivitete kështu me shoqat, kemi pas një rast një koloni të përbashkët në atë kohë, kër u formu në institucionet të në fillim, më kujtuat ka qenë
Bezgjat Brajshore, Ministri i Kulturës, edhe iniciativa e Ministrisë ka qenë që na me organizu një koloni të përbashkët me Sërbë, edhe e kemi një kujtim shumë të hidhur një takim me Sërbë, Duna me Cekë. Ai takim ka qenë me organizuar në Zveçan. Është më thonë me krius të Mitrovicës. Me krius të Mitrovicës. Ka qenë koloni e artistëve të Ballkanit. Po krius të Mitrovicës, shqiptar edhe sërb, po ka pas musafir edhe prej shtete përreth. Edhe une ju kum pas thonë që në atë kohë në Zveçan me shku, kjo ka ndodhë, po ndodhë këtë viti 2002, për me shku në Zveçan, qysh e njefë situatën se mas jem qytetari Mitrovicës, është pak e rrezikshme. Edhe kemi ardhë në galeri të artëve, Indjeri Luan Mulliqi na ka thonë që është vendimi ministrisë dhe na duhet me bo që mas për me pranu këtë, do më thonë, këtë mundësi për kolonit përbashkët. Ai organizatori ju falenderu të gjithë musafirve që këshin ardhë pjesëmarrës prej Ballkanit, neve s'na u falenderun që keshim shku, tani ju falenderu Ministrisë të Kulturës të Serbisë. Në fakt, Ministria e Kulturës të Kosovës kishë financue. Do më thonë, absurdi prej atëherë ka fillu. Po, ka fillu. Edhe më kujtohet dulë drejtori i Shtëpisë të Kulturës, edhe majti një fjalim, edhe po thëtë që se haroj kur, po thëtë do zvoli, a mëj sërbisht me cekë që shë do zvoli në karodi zhito sërbsko gahlejbo u Kosovë i me të hiu. Edhe mu më befasoja jo, tani filloj ishte pjëtësolla me njerës, kure kuptoj administratore, menzës ka prit me u krya i manifestim, edhe në tha shpejt me jetës për njuk. Dhe më thonë në shqiptartë u injorun komplet ju si artistit? U injorun edhe fati që së vish pak ka vyë në i ekses, ku me di që kështë ndodhë me neve. Këtu kemi një katalog shumë i bukur për një ekspozit që mban datën qershor 2005 për ekspozitën Kristalet. A mund në zbërtheni të më thanë për... janë edhe punimet aty duke shumë... Gjatë asaj kuhe, këm pas dëshirë pasi që familja ime, do më thanë baba, babgjyshe, stërgjyshe, vinë prej shaljes të bajgores, prej fshatit Vidisheqë. Do më thonë, jemi pjese e minjerës Trepqa. Edhe më ka preokupu gjithmonë sikur rasti ciklit të luftës edhe cikli kristalive Trepqës. Edhe në 2005-ën e kom hapë ekspozitën bibliotekë kombëtare me ciklin e mineraleve Trepqës. Ka pas sukses ekspozita, kom kriju veprat mira për mendimin tim, kom pas raste që edhe e nëshit mirë. Në 2005-ën është hapë ekspozita. Tani, mas kësaj ekspozite, kom punu e më ka preokupu shumë monedat i lire, edhe e kom pas i ide me kriju diçka me monedat i lire. Në 2018-ën e hapa një ekspozitën në galerinë Monet, edhe aty këm kalu shumë mirë. Pas luftës, se harova me cekë, këm pas rastin edhe fatin me shkuen në Francën, një qytetë cilë quëtë Arzhen, këm pas ftesën prej kryetarit komunës të ati qytetit, pasi që aj ka qenë në Mitrovicë të këfori francezë, edhe ka në ardhën vizitë të une, edhe më kanë ofruë, do më thonë, me hapë ekspozitën në Francë. Në 2002-ën, atje këmë qenë 21 ditë, këmë kalu shumë mirë. Kryetari komunës të Arzhenit më ka ofruë vend qëndrim në Francë, pas
sëm katërëj Evropa, sëm tërhjek muë, unë jem do më thonë qytetari Kosovës që jem fanatik për venin tem, edhe këtu du me nejtë. Pastaj në 2003-ën kemi qenë me 15 artistat Mitrovicës në Gjermani, e kemi pas mundësin për me ekspozue në Gjermani në qytetin Alzbach, aty kemi qëndru 10 ditë, edhe kështu. Po, me qenë se ju jeni ndërkryuesit e pak që punoni me këtë teknikë, dhe më thënë që ka elementet të skulpturës, gravurës, reljefit, na zbërtini pak, dhe më thënë, për teknikën e punës që ju bon juve unik. Është ajo vepra pas jush që lidhet me arkeologjin, me monedat, për shumë? Te krijimtaria ime, je mundu gjithmonë me punu, me paraqit, me përdor të gjitha teknikat e artit figurativ. Tu unis prej vizatimet, në veprat e mija ka vizatim, ka grafik, ka skulptur, ka piktur. Piktur, nëse më pyet dikush pse piktur, pse i kam shumë punime që i kam të patinume, e dere sa kom arri, do më thonë, me i patinume dhe me i dhonë gjyrë, ajo mundet më konsideru edhe si piktur. Nëse teknika jeme është reljef, do më thonë, i takon teknikës skulpturës. Në të punimet e mija ka dhe grafik, jo që pe thonë mune, po e kanë thonë edhe tjertë, edhe gjitha teknikat kështu e mundua me i. Reliefin e njëf, fërt mirë e njëf, se kom punu shumë, gjatë kom punu, e njëf shumë mirë, edhe une menoj që është një dështimi madhë në fakultet të artit, pëse nuk ka lëndë të reliefit, që është shumë e rëndësishme. Nuk ka reliefi, reliefi është punue edhe për para, do më thonë, reliefet në shtetin e Iranit jenë shumë interesante, mu më pëlqenë shumë, edhe reliefi ka vend në gjdo hapsin, edhe në interjer, edhe në krijimtarit, në vepra të artit, edhe reliefi mundet me gjithë vendin gjithkon, edhe shumë i rëndësishëm. Po. Qka jeni duke përnu kovet fundit? E shohem dhe më thënë që keni këtë ciklin e monedave i lire që lidhet me arkeologjin? Po, në 2018-ën, kër e pata ekspozitën në monet, pas taj merëna me profesionin tim për me mbjetu, do më thënë, me je merë edhe me interjerë, tash merëm vetëm me suvenire, me qëse i dhurata. Në prezentari, dhe me thëmë. Po. Gjatë pandemis, është interesant se në pandemi nuk ka pas punë dhe s'ka leviz kur gjo. Edhe gjatë pandemis, me dy bashkëpunëtorët mija, Ilirionën edhe Flutrën, po bisedojme dhe për ju thamë, thash, atë fillojme u merë me artë. Edhe në pandemi, kemi arritë me kriju një me artë në vërtetë. Në pandemi, jemi pregadit une me monedat i lire, Iliriona është pregadit me piktur e cila i ka përfitu në gjyrat me acide, me kemikalje, edhe ka kryu një me artë të mirë fjellët. Flutra është mirë me keramik, edhe është një talente e madhe dhe ka kryu veprat mira. Kështu që 2021-ën e kemi hapë ekspozitën në Shesh të Zahir Pajaziti në amfiteatër. Në pandemi, dhe më thonë, pandemi është hapë ekspozita, kemi kërkue prej Departamentit Kulturës Leje, se ka qenë ku e jashtëzakonshme, ku e pandemis, edhe kemi kërkue prej policisë me na leju, kështu që na kanë leju edhe kemi hapë ekspozitën
në shesh. Po, dhe me thanë, shumë, shumë kriju si kanë tregu rëfimet tilat gjashme si juaja. Po, po, pandemia... Jo këthy krim të aris. Besoj që në pandemi ma shumë është punu e me artë se sa me tjera gjona, se ka qenë kohë që e ki pas të kufizume edhe levizjen, e kështu që kena i tonë ditën ma mirë me kriju diçka. Edhe artistat kanë kriju, jo vetëm na, po edhe tjertë. Në këtë hapësirë kemi të ekspozuara disa punime, po. Të cilat paraqesin edhe teknikat ndryshme, motivet ndryshme, po. Temat. Cili është shqetësimi juaj, dhe më thanë, si artist, si krijues, edhe shqetësimi, edhe frymëzimi? Këtu, për këtë emision, une jë mundu me i përfshit gjitha ciklet punët e mija, për shumë të unis prej trungut, që këmë posë si andër për me realizue, dy fshatra të udjek gjatë luftës, edhe jë mundu me paracit edhe timin edhe zjarin në relief, që është pak vështirë, po e mundu me paracit. Këtu është një plak me djalin e vram, nusja edhe nipat. Këtu dhe më thonë edhe qieli është me tem edhe me zjarë. Është tamani përket luftës. Te ky punim, monedhat i lire, edhe çdo punim une që e punoj, mundona me kompozicioni me konë në harmoni, jo dikun ma i fokusum për me krimtari, me artë, po me pas harmoni edhe me pas baraspesh. Kompozicioni si kompozicion është i studiu mirë, pas ta i kom vendosë edhe monedhat i lire. Tani kom paracit edhe në gjyren si patin, kështu që une e konsideroj edhe si loj pikturë edhe që është relief, këtu jenë të paracitun edhe gjitha teknikat jë mundu me i paracit. Te kjo punim jë mundu me i paracit dy horizontet e trepqes. Një horizont dhe tjetëri horizont. Edhe këto dy si shtylla, si kam, dhe më thonë të regon diçka që është gjigante trepqa, edhe jë mundu me i paracit ato mineralet që jenë. Edhe është, muj me thonë që është një punim shumë një realizm i vërtet i mineraleve trepqes. Edhe këtu kom shku pak me ngjyrë mineralit e trepqës, kom paracitën në formën qysh mu ma ka marrë mendja që duken. Kjo është imaginat e jemje, nuk është do më thonë që i kom kopju e mineralit, po është imaginat. Edhe këtu ka ngjyrë. Mineralit kanë ngjyrat të ndryshme, se në trepqë ka ari, argjend, ka plëm, zeng, ka shumë lojet metale, e kështu që jë mundu e me ngjyrë pak edhe me forma mi paracitë mineralet. Arkeologia është një punë shumë interesante që ka pëlqy shumë gjatë procesit punës, si jë mundu e shumë me përdorë shumë një realizm, kënë se jenë të unëzjerë prej dhejot monedhat, edhe për më duku që ja kom arritë. Edhe këto monedhat poshtë, kënë se jenë mshefë një grupë edhe arkeologët i kanë zbulue. Momentalisht nuk jem të punu kur gjo, jem të pregadit diçka, do më thonë jem të pregadit vazhdimisht kështu për të ardhmen, po duna me cikë diçka që është nështëta e panevojshme, po une duna me u shprej, është problemën në Kosovë me kriju artë.
se nuk ka, nuk... Është vështirë tjetohet për artit. Edhe tjetohet, edhe është problem se një farë mënyrë edhe t'i njërojnë. Më kanë përkrahje institucionale? Nuk ka përkrahje, une nuk e di, unë përkrahje institucionale ishtë desht me pas, po nuk ka për arsye se dush me ditë me notue për me mujtë me përfitu. E une për veti e shatë bardën të bardë, zezën të zezë. Dyherë kom konkurue në galeritë arteve, edhe dyherë më kanë refuzue. Edhe tash për fatë që tash është bo liberalizimi vizav, tash jenë mundësit për jashtë me punu, me ekspozu, se në Kosovë është pak problem. Dere sa marojnë shpia me miliona evra, edhe zblejmë vepra të artit, po aty në duhet mja ushtin kry që ma e mirë është një vepër artit se në i punë e kinezve, apo ku me ditë qka, në i keq, po. Edhe saj për këtë institucione, une mendoj që kohën e fundit, Ministri Çeko ka bo shumë, ka mble vepra të artit, po une... Kom konkuru, jemi refuzum, po une menoj që diçka nuk është ka shkon këto. Vepër të artit 10.000 euro me pagu vepër që nuk ja vlen, është e tepërt, po une s'muj me ndiku të ta. Ma mirë kish me qenë, le të organizon ministria një ekspozit. Gjithë artistat kemi sala, kemi mundësi, edhe le të vinë ekspertat që i formon ministria dhe le t'i blejnë. Jo, konkura, aty ka dalavere, unë e menoj që ka dalavere. Hajde, qeverite ma parshme 100.000 mundësi kanë bo për me përfitu njerëzit e kështu. Hajde, kjo ministri, po mendojme që është ma e pa korruptu me kësi, po prapë këtu ka pak nëqësi. Në thani diçka për procesin e krimit si artist. Si ndjeni kur kryoni një vepër arti edhe kur ndjeni se po realizoni ato që ju pëlqen, ato që ju përmbu shpirtnisht? Është interesant të kur frimzuash për diçka, mua më ka ndodhë gjumis të merë. Dherën mëngjesë, në mëngjesë me fillu me realizu, me punu diçka. Edhe kur nuk do me thonë që gjithmonë mund është me kryu artë mirë, se ka që dështonë, po kur diçka punohet mirë, vërtet një është i lumëtër. Unë e kësha pas dëshirë që njerëzit, artistat, me kryu jo sasi, po cilësi. Ajo është me rëndësi. Zotë Shkupolli, unë ju falenderoj shumë për intervjistën, ishte e knaqësi. Falenderit shumë. Duke ju uruar sukses dhe miru pafshim në një nga ekspozita tuaja të ardhshme. Miru pafshim, falenderit shumë. Falenderit juve. Teleshikues të nderuar, ishte pra kjo Muza për sot. Deri të djelen ardhshme, miru pafshim.